Inspektor të inspektoratit të shëndetësisë u paraqitën qysh në orët e mëngjesit të SH-s në poliklinikën private, ku dy ditë më parë, një grua 41 vjeçare ndroi jetë pas një intervenimi ginekologjik që kreu në këtë poliklinik. Ndërkohë nga Ministria e Shëndetësisë, gjatë ditës së sotme ja kanë konfirmuar ATK-s përmes një përgjigje me shkrim se janë në proces të inspektimit. Bazuar në informatat e pranuara nga Divizioni për Licencim dhe Akreditim të IPSH-ve, poliklinika private në Fjalë në Ferizaj është licencuar nga Ministria e Shëndetësisë me datë 4/11/2021 për disa veprimtari shëndetësore, ndër të cilat edhe për ambulancë specialistike e ginekologjisë me disa shërbime. Lidhur me rastin e fjalë, Inspektorati Shëndetësor është në proces të inspektimit. Ky inspektim ndodhi dy ditë pasi kishte ndodhur rasti, teksa një ditë më parë kryeinspektori Anora Kursani ja konfirmoi RTK-s përmes telefonit se si inspektorat nuk kanë qenë të ftuar për ta inspektuar këtë klinik. RTK ka kërkuar një përgjigje edhe nga Inspektorati Policor i Kosovës nëse kanë nisur ndonjë hetim për shkaqet e mos informimit nga autoritetet policore të Inspektoratit Shëndetësor. Inspektorati i Policisë ka konfirmuar se sipas detyrës zyrtare është në fazën e grumbullimit të informacioneve. E njëjta pyetje për shkaqet të mos informimit të Inspektoratit të Shëndetësisë i është drejtuar edhe Prokurorisë së Shtetit, por nuk ka kthyer përgjigje. Ndërsa një ditë më parë policia e Kosovës ka njoftuar se për rastin janë njoftuar nga emergjenca e Ferizajt, e cila të shtunën kishte pranuar pacientën pa shenja jete. Sipas policisë, dy persona janë intervistuar deri më tani lidhur me rastin dhe sipas informacioneve të para, e ndjera pas një intervenimi ginekologjik në ordinancën private, kishte pasur shtrëngime gjoksi, ku ishte dhënë ndihma e parë dhe më pas ishte dërguar drejt emergjencës në Ferizaj.